vit jemi në moshën 5 vjeçare, si sulmus në fillim, pastaj treneri tha që ti je më i mirë në port. Po se e kishtë në dëmë atë pjesë në port? Jo, se nuk do në të bashkërti të bëj, vetëm budalejnë bëjnë portirë, thoshtë. E kishtë në kishtë për portirën e kishtë. Portirën e që ti jesh futbolist, dhe më dhe është synosh ato lartësit, të duhet kesh disiplin, të ushqyerin mirë, dhe të largosh nga veset e këqia, për kushtimi është gjak kryesore. Këto të tre i ka plotësuar Thomaj deri tani, dhe i shalla dhe në vazhdim.